një fjalë që kam thonë të hënën javën e kaluar. Raporti për pjesëmarrjen e të rinjeve në zgjedhjen në Kosovë përfshin një vlerësim lidhur me arsyet pse të rinjet në Kosovë votojnë apo nuk votojnë në zgjedhje, si dhe paraqet të dhënat lidhur me pjesëmarrjen e votuesve në zgjedhjet e kaluara, të ndara sipas grup moshave, komunave dhe gjinisë. E fokusi i këtij raporti është grup mosha 18 deri 29 vjeç, e cila është ndarë edhe në segmente tjera, 18 deri 21 vjeç ku paraqiten votuesit e rinj, 22 deri 25 dhe 26 deri në 29 vjeç. Shumica e pjesëmarrësve në këto fokus grupe kanë theksuar se kanë qenë të motivuar për me votuar në zgjedhje për disa arsye, ndonëse në realitet dhëna të regojnë se vetëm 50% e në disa raste edhe më pak se 50% e trimve votojnë gjatë zgjedhjeve. Kryeshefi Sekretariatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Enis Halimi vlerëson se zgjedhjet janë mjet i rëndësishëm për të ndikuar në qeverisjen e vendit. Zgjedhjet janë si të tilla, pra janë qendër të secilit proces politik. Përmes tyre, thënë më thjesht, mundësohet ajo që quhet kontrolli i qeverisjes. Ndërsa menaxheri i projektit në Institutin Demokratik të Kosovës, Albert Krasniqi, vuri theksin në rëndësinë e përfshirjes së të rinjeve në zgjedhje. Ai madje këtë ilustroi me rastin e referendumit në Britani, ku mos pjesëmarrja e të rinjeve solli si rezultat largimin e këtij vendi nga BE-ja. Skocia është një vend i cili ka aplikuar për referendum dhe është treguar që votuesit prej 16 vjeç kanë votuar në mënyrë shumë të përgjithshme dhe kanë qenë të aftë të marrin vendime për procese të rëndësishme politike. Dhe si rrjedhoi, Skocia nuk u shkëput nga Britania e Madhe. Kurse Britania në këtë Brexitin e fundit nuk patën mundësi të ri të marrin pjesë në zgjedhjet, pra 16 deri 18 vjeç. Dhe u mori vendim që ata të largohen nga Bashkimi Evropian. Hartimi këtyre tri raporteve për pjesëmarrjen e të rinjeve në zgjedhjeve politik u mundësua nga Fondacioni Ndërkombëtar për Sisteme Zgjedhore.